Ministri Brendshëm Samir Tahiri prezantoi në seancë dëgjimore në Komisionin e Sigurisë buxhetin për vitin 2014 të dikasterit që drejton dhe që sipas tij është më i madhi i programuar ndonjëherë, ku përfshihet edhe rritja e pagave të punonjësve të policisë sipas kategorive 20 dhe 25%, si dhe 43% më shumë për emergjencat civile. Policia e shtetit përfiton nga buxheti i qeverisë paketën më të plotë dhe më të madhe të mbështetjes buxhetore, financiare, infrastrukturore dhe teknologjike. 93% e punonjësve të policisë shtetit përfitojnë rritje pagë deri në 25%. Përfaqësuesit e opozitës në komision, me pretendimin e mungesës së një raporti për vrasjen e dy vëllezërve nga Devolli në Follorinë të Greqisë, janë larguar fill pas prezantimit të buxhetit prej ministrit. Kur ministri gjeti kohën të vijë të raportojë këtu për buxhetin, do të gjente kohën të tregonte pak respekt për ata dy viktima, po sigurisht do të jepte llogari edhe për sjelljen e Ministrisë së Brendshme dhe të Policisë së Shtetit në raport me qeverinë greke në lidhje me këto dy viktima. Dje konsultova me zotin Noka dhe ram dakord që kjo çështje të diskutohet mbas vitit të ri. Tash ti kuptohet qartë që ky është një qëndrim apo një shkak për të braktisur mbledhjen. Seanca dëgjimore ka vijuar me pyetjet e deputetëve të opozitës, ndërsa buxheti është parashikuar të kalojë të premte në komision.